ata duhet kujtoj të Edi Ramës. E para që e ka deklaruar fort edhe fuqishëm dhe në fakt ajo u manifestua më pas me Bangladesha si që erdhen për ndërtim. Dhe dyta të kujtojmë shumë mirë se çfarë deklaronte zoti Rama, siç bëri me çështjen e sindikatave kur i krenohej biznesve italian dhe u thoshte e janë kënë se s'ka sindikata, ju kujtonte biznesmenëve shqiptar sa e rëndësishme është të punsojnë njerëz nga Afrika apo nga vende të tjera, të cilët edhe nuk kanë kohën, edhe gjuhën nuk e din, edhe punën e bëjnë. Pra këto zoti Rama e ka deklaruar, pavarësisht se në Shqipëri i marrin me shaka, nuk i japin rëndësinë e duhur. Fakti është që cilado nga tre arsyet që thot Genci, do të prodhonte në Shqipëri këtë fakt. Për të kësaj dhe ato deklaratat, bajmë unë shumë mirë deklaratën e që i tha një biznesmeni pikrisht në atë zonë, në zonën mes Shkodrës dhe Lezhës, ta janë njerëz që nuk flasin fare, tha dhe vetëm punojnë, për koincidencë pas ka rastisur aty. Nëse shohim deklaratën e përfaqësuesit të opozitës italiane dhe faktin që mediat italiane dhe opozita italiane është përqendruar vetëm në një fakt ekonomia, ne kemi një temë tjetër ku duhet përqendruar e gjithë lufta dhe opozitës, por dhe mediave, ndoshta edhe e shoqërisë civile, lidhet me çështën e sigurisë. Ne na prek direkt në çështën e sigurisë dhe siguria është ndër pikat më dobta të shtetit shqiptar të gjitha drejtimet. Ne kemi një kupol të armatës policisë që është shpartalluar për shkak të implikimit të drejtuesve saj sikurse është faktuar. Ne kemi një sistem drejtësie të centralizuar, pra sot gjithë qargu i Lezhës me tre bashkime, Mirditën, Kurbinën dhe Lezhën ka vetëm një prokurori. Tani mos flasim për kapacitetet profesionale në prokurori dhe në gjykata jashtë Tiranës edhe jashtë Durrësit apo jashtë tyre qendrave të mëdha. Kemi një nga zonat që ka qenë më problematike dhe për fat keq vijon të jetë më problematike në raport me kultivimin e kanabisit. 70% e komunikatave të policisë së shtetit që vinë sot në mediat shqiptare vinë në qarqet Shkodër edhe Lezhë, pra ku do kenë bazën kryesore edhe këta. Dhe rreziku që shumë prej këtyre emigrantëve të përfshihen në veprimtari të paligjshme, qoftë me detyrim, qoftë si mjet për t'i paguar dhe për t'i premtuar më pas largimin nga Shqipëria përmes trafikut të paligjshëm, është shumë i madh, sepse dhe strukturat ligjzbatuese në këto zona kanë prekur për mua nivelin maksimal të inkriminimit. Ajsa ne kishim një drejtues policie atje që ishte vetë pronar një parcele kanabisi dhe pjesëtar në lojrat e fatit në qytet. Pra dhe unë këtë e lidh në mënyrë të pashmangshme me rendën dhe me sigurinë dhe për fat keq edhe puna e opozitës, qoftë në parlament, qoftë në komisione, veçanërisht në komisione sigurisë, veçanërisht në komisione ligjeve, ka qenë njerëz zakonisht shumë e dobët në të drejtim. Deputetët e atij qarku, por edhe deputetët që më herët kanë mbajtur poste qoftë në policinë e shtetit apo qoftë në prokurorinë, besoj që duhet të jenë më kërkues edhe më agresiv në këtë çështje. Për te i fakti që të mos harrojmë edhe çështën e presidentit, pasi ai është e vërtetë që thotë që nuk kemi punë me Gjermaninë, por le të vinë rajon. Fakti që po fton Gjermaninë në rajon, nesër mund të na riftoj sërish Anglinë, apo një vend tjetër, Belgjikën, apo Holandën, apo ndoshta dhe Spanjën. Edhe përgjigja nuk është përgjigje definitive për Gjermaninë. Ashtu sikurse e pam edhe si u zvarri çështja anglisht. Absolutisht që është evazive. Nuk ka përgjigje definitive. Precedenti në fund të ditës është dhe mbi bazën e këtij precedenti, por dhe precedenteve të mëparshëm që ne kemi, qoftë me afganët apo qoftë me iranianët apo dhe me ujgurët. Po, shumë fjala, afganët mbetën këtu. Po, afganët kanë mbetur pjesa më e madhe. Pjesa më e madhe në Lezhë, në fakt, janë larguar drejt shoqërisë.